O Edvin Fadroma. Habit Artan Hoxha publikon foto dhe del me paralajmërimin e fortë. Iliri me skavator do të hapi varë 7 pash në dhe. Gazetari investigativ Artan Hoxha përmes një postimi në rrjetin social Facebook i ka habitur të gjithë me krahasimet që ka bërë lidere politik shqiptar. Teksa publikon disa foto të tyre Hoxha shkruan se Edvin Fadroma nuk e ka të gjatë. Ndërsa Berishën e quan Salir Uspa, Metën e quan Ilir e skavatori dhe Haradina e quan buldozjeri. Edvin Fadroma nuk e ka të gjatë. Do të tregoj qefin Salir Uspa kur të asfaltoj me rull. Pasta Iliri me skavator do të hapi varin 7 pash në dhe. Kurse Ramushi me buldozier do të varos që të mos dalësh më nga gropa. Pse më duken të gjithë këta si Bob ndërtuesi, ai personazh i filmave vizatimor që shohin kalamajt. Edvin Fadroma, Salir Uspa, Iliri skavatori, Ramush buldozieri, shkruan Hoxha krahas fotove.